Ojet është projekti më i ri muzikor i Armaldo Klogjerit, i cili pas përfundimit të rrugëtimit në Big Brother VIP, ju është përkushtuar muzikës. Por me sa duket, ka dhe nga ata persona që nuk janë fansa të muzikës së tij. E një prej tyre i thotë që projektin mos a publikoj fare pasi nuk kanë interes. Do vetë ta marrë njëri teja apo ngeli atje? Otea! Otea! Po çfarë bëju tash? Unë nuk e lexoj dot, po çfarë të bëj? Otea! Please! Please! Mos u lodh me nxjerr fare se s'kemi pikë interesi, ishte komenti në postim që mori vëmendje nga Armaldo e madje dhe dha një përgjigje. Luizeli publikoi ditën e djeshme këngën e dedikuar partneres së tij Kiara Titos. Kjo nuk është hera e parë që i ka dedikuar një këngë, pasi ka ndodhur edhe brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania. Por siç thot Luizi, dikush po xhelozon, e ajo është nëna e tij. Me humor Luizi tregoi mbrëmjen e ndeshme përmes një video se do të bëj këngë për nënën, pasi kjo e fundit është ndjerë xheloze për dedikimet që po i bën Kiarës. Ajo pëlqej kënga. E kam ndjesh të bukur. Po, imagino ka që bukur ka kënë, sa, ma është bo njëna gjeloze. Se thët, po mirë mërë thët, i bo 38 vjeqë. Pas ma knove i heri kongë mërë thët, ale ka të drejtë për atë zëtë, kështu që. Kjo është një paralaj mërim për kongën e rrallë, që vjenë, do jetë për nanën. Amanetet e nanë, si me thënë. Imagino, ka që ka qënë kënga sa është bërë njëra gjeloze. Më thot, je bërë 38 vjeç dhe nuk dedikove një këngë, ka të drejtë. Kjo është një paralajmërim se kënga radhës do të jetë për nënën, siç thot amanetet e nënës. Ja ku e kam bërë të rreshën, femra më e bukur në univers është më e bukur në botë, thot Luize. Teksa ende nuk keni parë bashkë që pas Big Brother VIP, të gjithë jemi shumë kurioz të dim se si është sot raporti me Sevi Dhenës dhe Luizë Ejlit, kuriozitet që na ka shuar Efi në Instagram. Ajo ka realizuar një serë pyetjesh përgjigje me ndjekësit e saj, duke u përgjigjur pyetjeve të ndryshme. Me syre dikush e ka pyetur nëse do e mbështes Luizin sot që të publikoj këngën e re, Efi nuk e hezitonte të thotë që do e mbështes duke e konsideruar atë një nga këngëtarët më të mirë shqiptar. Normal që do e suportoj se besoj e din të gjithë se Luizi është një nga këngëtarët më të mirë dhe ka një zë fantastik, u shpreh ajo, duke lënë të kuptohe se çdo gjë me syre është mirë. Ish-banori i Big Brother VIP 2 Kris Dagoti ka dhënë së fundmi një intervistë për emisionin Pushime on Top. Ai mbyll kapitullin e aludimeve nëse është apo jo në një lidhje me Dea Michelle Hoxhën. Kryesi quajtja të shoke, ma dish për e abi se përse njerëzit aluduan se mes tyre kishte diçka më shumë. Gjatë kësaj intervista i tha se nuk do të kishte pasur pëlqim mes tyre, do të ishte zhvilluar. Sa i përket Deas, jo, unë e kuptoj pse e thot Roberti atë, ose pse e thoshte më tepër. Unë besoj që Dea është një shok shumë i mirë. Dea është një shok shumë i mirë, është një shok i mirë se ne kemi disa mendime miqësore në mënyrën se si mendojmë. Më tepër nuk ishte, se po të kishte do të kishim kohë ta zhvillonim edhe brenda dhe jashtë, e nuk do të kishim frikë ta tregonim se në fund të fundit dy njerëz simpatik janë, nuk ka turp. Nuk e kuptoj pse janë aluduar njerëzit, nuk ka ndodhur asgjë, mbylli fjalinë e tij për këtë çështje Kris Dragoti. Të gjithë po thonë se Kiara Tito është azan dhe për shkak se janë bërë disa foto të fundit të moderatorës Kra Luizelit. Kiara shfaqet e veshur me një fustan të lirshëm, por barku duket i fryr. Teksa pozon Kra Luizit, syt me njëherë shkojnë tek barku i moderatorës dhe fotot nuk ishin si mos të bëshin me njëherë virale. Kujtojmë që Luizë Ejlli publikoi ditën e djeshme këngën e dedikuar partneres së tij Kiara Titos. Kjo nuk është hera e parë që i ka dedikuar këngë, pasi kjo ka ndodhur edhe brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania.